Situata e vështirë që ka kapur klubin Bardeblu, rezultatet e dobta skuadrës së futbollit, ka bërë që në debatin e madh në ora skaner të ndërhyjë një ndër futbollistët më me shumë medalje dhe suksese në klub. Pikrisht ish mbrojtësi Bardeblu, Nevil Dede. Dede akuzoi fort instancat drejtuese të Tiranës, duke gjetur për ta një shprehje karakteristik. Më pëlqen diskutimi atje, por nuk më pëlqen një problem që është shumë domethënë, është mendimi im personal. Ose që duhet që gjithë njëri ta kuptojmë. Tirana nuk është e një individi, Tirana është pronë e gjithë tifozëve e një qyteti shumë të madh, që është metropoli i Shqipërisë. Dhe tani të gjithë lojtarët e sportit, jo lojtarët vetëm të fushës, por lojtarët e sportit, me gazetarë, me media, me gjithë, po merrem me Tiranën se kush është trajneri. Problemi kryesor imi personal, si dhe shoh fund, sepse unë jam në një pozicion tjetër, unë doja të hyja në këtë emision, vetëm një problem shumë thjeshtë, që kush po mendon për Tiranën, kush po mendon, po mendojnë drejtuesit, Presidente, ti Halili ishte. Unë mendoj që në momentin që Çimuçi ishte trajneri i Tiranës, dhe Çimuçi reagua, dhe tani dy ndihmësit e vet, dalin dhe bëjnë zgjidhje, të kundër ta me zgjidhjet e ish trajneri, do të thënë ata ndihmës, do të thënë këtu ka një handicap shumë të madh. Ka dhe një handicap tjetër, Marshkat Rafationi ku po fliste për problemet e vllaznisë, ka probleme edhe Tirana. Tani unë nuk e kuptoj se ku janë problemet e Tiranës. Nëse nuk ka para, nuk ka bërë bletë dhura, sepse të gjithë ne i hedhim mjegur këtyre tifozve, se mund vjen keq për ata tifozë që shohë atë në pukë, që festojnë kur marrin golin dhe pastaj në fund, qajnë apo të shpërojnë kur marrin në atë golin tjetë. Qa po ndodhë me këta njerës? Duhet i mashtrojmë dhe duhet i sponsorizojmë që të shkojnë atje në një ndeshjet dhe në ndeshjen tjetër pastaj ata të paksojnë si numër? Problemi është që ju duhet i prekni pak më thjesht elementet e Tiranës. Nuk duhet të flasim në mjegun. Duhet të flasim qa që vërteta. Lojtari që mere të pa vlefshëm nga skuadrat e tjera. Pra në mërkatë përdojnë emrat e Tiranës të vlefshëm dhe pastaj ka fajnë trajneri apo shajnë lojtari. Nuk e kam fajnë lojtari. Fajnë e ka i që blenë ata lojtarë, që ata atë mundësi kam. Lojtarët për momentin nuk e majnë dot për gjithësin e Tiranës. Nuk mund të shajë atë kush që ata nuk lujnë dot për Tiranë. Unë them që ata nuk kanë meritu statusin që duhet jenë lojtarë Tiranës. Tani, se kush i blenë dhe kush i paguan, kjo është një përgjithësi tjetër. Tifozët ndjehen keq dhe në fund fare, tifozët nuk do të çajnë më lojtarë, do të çajnë njerëz tjerë që kanë bler ata lojtarë, investimet janë të gabuara. Ka shumë vite që Tirana bën investime të gabuara. Kam qenë dhomë pjesë e investimeve të gabuara, por nuk mund të vazhdojmë më me këtë historinë që ne duhet të çajmë gjithmonë lojtarët apo trajnerin. Ndoshta mos vjen problemi gjithmonë nga koka, se peshku që lëmë nga koka timin e shqiptarët. Nuk qelë lutja bisht.